Mysafir të nderuar, mirë se vini në restoran Grappa 46. Adresa ndodhet në 370 West 46 South Hackensack, New Jersey. Këtu do të keni 3 natë në javë muzik shqip, me artistët më të mirë të estradës shqipe. Ambient familjar, ku do të mund të kaloni çaste të bukura dhe të paharruara, që do të mbeten gjatë në kujtesën tuaj. Ushqimet janë tradicionale shqiptare, italiane dhe greke. Pije të llojeve të ndryshme, alkolike dhe jo alkolike. Ju sigurojmë ambient të këndshëm dhe ambient familjar.